vrem me dashni. Hajdeni te gjyra ka një kafe me pi. Veç kujdes, se munësh me u djeg. Dashnia o rrezik, qyre gjyra qa ka hek. Femra duhet respektuhet, të duhet, të levatuhet. Asnjë herë të maltretohet. Jo po dokët, provo me quzonin. Shlirë thiri zjarë fiksat, se e boj namin. Sa herë ram dashni urzum. U përlom, u pajtu me u gzum. Dashni me vjetër se harum. Kondër ma dukur janë këndu. Burren, duhet me këqyrë si sytë e balet. Se ta marrin, e mund është me dek prej man. Zemër madhe, për krejt ka dashni. Njëri dashton, përfundon poligami. Ruje dashnin se vetmija është e keqe. Dashnia është e amel si tri lece. Kam qenë jam dhe qëndroj besnim. Doj ti kumri, hajde këshur guzan gjivrit. Sa heram dashni urzum. U përlom, u pajtu me u gzum. Dashni me vjetër se harum. Kondër ma dukur janë këndu. Mjë va et ha sol. Kemal akompanje. Ma mirë i vetëmum, se sa keq i shështu në gjyll. Spanjolesht, a? Frangjesht. Po, edhe spanjolesht di. Sel, sa quhen e folte, se di qysh nuk të përzihet guha. Për momentin gjyll trunis po funksionon. Veç, kur pëjshë këta sytë bukur. Falë, nëse për të praj. Jo, kësër, si t'jam për me fa, vesht për me ni, dojnë me në nda, është kong, a vedin? Gjyllë nuk po di. Para se mu t'aku me ty, nuk esh heq në disponim. Edhe... Mështë ka poti kur se hire, unë e ti hjeki. Jo, gjyllë. Më falë se qëta është për një mena është apet e praj. Se di as aje e martu me as... Single, jam. E kam pak të taftë. Si në për filmë. Kujtohet që atje të presha një orë para se me shku në shkollë. Që është atë të dalë për shpisë? Se kom ditë. A ishe dalë a petë? Sëtë kisha pritë dy orë. Të kisha thirë me ena, me pi kafe, po bavone dhe këtu njerëzit volin. E di. E di gjithë, që të e më rritë edhe anë. A të repëta e ja? Maja, letë jetë kjo një arsye për mu taku prapë bashkë. Vjenë mirë, gëzohëm. Mirë pofshëm. Oh, Sel. Si jane. Natën e mirë, Gjil. A, gjë mirë? Pak të edicionin, ashta. Natën e mirë. Natën e mirë, si jane. Gjil. Së këtëm. Mira, sijeve. Oh. Oh,
că mă linte viera. Abedin! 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 O zemër, më thira? A një zemër, posh zotin kur do më mësume ma bo një kafe qysh duhet. A pse, a s'pëlqeja? Jo, shumë e mirë ke. Që, kërkoj edhe ti, hajt. E mira? Po jo, pa shashtu që e bonet ma dhe ti, pa. Ku ti njerit ja prish me disponim, me tara që lëk, me... Qa the? Thash, ata bëj me një tjetër se hisë jo, po kretaj, bashkë. Jo, nuk po du tjetër. E kry ti maqina e mbe? Po, këti ka kry, veç kemi nëzirë për vene edhe me vendos në për, si cilë në për vene. Kush me vendos në për vene, una? A pak po punoj një gjithë ditë na? E shpina që po më dhem, hisë nuk po të dhim na. Jo, më jo, po, thash më zdvënëna për punë. Që, ma me rëndësi puna se nërimani, a? O, asë një herë, për nërimani, asë një herë. Nga më qa për të thamë, mësim së punë të ortë me shku te para ty në punë. A ta du të me shku para teje, ti e kryetari komunës. Nuk të respektojnë! Po, e kom provu, për nërimani, e kom provu, po nuk po mujnë. Jo, ti nuk mundësh. Për një me ti nuk mundësh. Heq kur zjo nuk mundësh, ti. Jo, për nërimani, po, prombu, për me më dhim ke krivitish. Hajt, apo shkon? Hajt, shko. Nërimani? Ku? Qka ki? Qka pëdon? Të dua. O, anë të dua. Hajt, shko. Hajt se po bunosh. Hajt. Ja prish njerit me disponim, me tara që lak, me... Edhe këqyr, kur të kthehesh pi punës, hin byfi, merë ma një qasi sendviqi që pi bani aty edhe bima se shumë për makuna. Ju, bre gru, se atë ushqim nuk gëzojnë me nëzirë jashtë. Ajo ushqim është veç për punëtorë. E, qyqoni që je, qërë mës me paskon, unë me ti mësu ty, do dalavere, do dredhina, ti kor shpisish e bo, abedin. A pedin? Pe di, oj gru, e di. E, që është to pra? E, ku për një që ke muzik? Hade ikon. Abedin! Ku për një jetë mëre? Allar, po mdo këtë i gjylla. Pas ka dhe i zdi që ka po mdo këtë i gjylla, po shkoj për këqyre. Gjyn! Oj, gjyn! Gjylla! Ha! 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 Kuku, në një banë! Ha! Në tute! Rësa mi për dokes! Ha! Oh, për shkëllëcen! Edhe ti për fluturan! Ruju se për të zohësh! A, jam disponim, jam qënë disponim o kënosë! A pedin që a jetu bo? Pepshia bërën! Po, dhe bo! O, bëri nuk pshit me pshis trymës! Mire kime, shpak të loli! Tu! Në man, nuk e di që apëndodh, po jam shëmë në disponim, i ku morë teshat e trupit, venë që mi shtin maqin të lomjes, i ku më shtin furë shkoretit, ku! Kira fësha telefon, kira lëpësha telefonin! Ti pas ka morë krejt met! A, demi, a? Cëla demë? Ademi që të thash me dojnë me tonë? Jo, më jëmë dojnë pra me Ademin, pa ish i loj, të ri gëra i kishë në rujet. Po më duke që aj i kishë ratu. Me të zirë mi këpitina. A pa? Kjo? Kjo, kush e kjo? Kjo. Kush? Kjo. Kush ta dha këto? Me që ta jëmë ra pra me flejt, e me që ta jëmë qu,
Për qëta jam disponu. Ajde tash edhe mu, kime m'kallzu. Kush është ai që ta ka dhonë këta? Nuk muj, shua që a janë. Qysh muj, nuk munësh? Nuk muj me t'kallzu se një helion bisedime. Nerit, shoqës tone, motrës tone nuk pi kallzon. Po nuk muj me t'kallzu një herë, se sa herë po kallzaj, po marë në sysh e po më dështojnë lidhje. Heci me pim kafën edhe... Nja jene. Qërshi. Pjeshk. Qaj pjeshk e majnë? Pjepen, pjepen. Es bre Allah i dhe, pjepen që është i pjepen. Këtë këmë ka zonë. Ama, këtë pjepen. Mirdita Roz, jo Gjyl, nuk e ku nga vunurin. Gjyla në frangjesht i bjen në Roz. A, më në shpun bo gati për një orë. Ka dalë pa presion. Gjyl, menzi po pres me t'po. Hajde. Anime i nere man. Oh, po jo me lësht. Ata si t'bukën. Atë gojë si shëqer. Lëkt, ma t'mira se t'mijat. A thu zoti ka më ngëzu edhe mu? Në në gju për i falke. Francesht, italesht, anglesht, australikesht, belgjikesht, e shumë e shumë tjera. Qa po thu? Gentlemanish. E pse gentleman? Se kur kem të nejt, e po ta pak pëtaft, e hiki që më pirin, e ma që ti krave. Kërëm ka thona për shkëj, për ta marrë dhe qive. I të ashtë një s'ki në mëj. Sa mirë. Oh, për i buta i nëri madë. Për me nëjë si njëri. Besëm ka bojtë. Prej punit rrugës, deri të shpia, në grek. Vesh pëse i thash, këkna lëvë. Po ti ke mu mor me femna. Ta manë, gentle. Më i gjyllë, po ti paske pas shumë nevoj. Po kush s'ka nevoj, oj, nëri manë. Nëla veç kush të renë. Sante kam më qunë në restoran. Një dhe? Unë i thash, ju, s'ka nevoj, e hojmë ka një hamburger. Dhe kush? Unë se që i femnën që baftore. Special, tha ko me të shumë me një restorant me persyje në tavelin të parë. Bravo! Qa? Atë puthi. Nuk e lash. E që më pace. E! Nëri manjer! Shka më shapa, shka nga për të cimurit. Alo, hejnë, kitër për nuk na. Haqka, e nërman. Nuk për i kërkën, nuk për i kërkën. Jo, nuk për du me i, nuk për i. Qëtësu, kushë ma e mira? Kushë ma e mira? Nuk e di. Qësh nuk e di? Nërimoni, po, tjetër. Gjyla. Gjyla, bro, gjyla, hajde. Ka dole, qëtësu, hajde, ka dole, hajde, njësu. Thank you.
Munova me gjithë një lullet bukur, po s'mujta me gjithë asë një lullet që ta kalën ty ka bukuria. Kështu që e mura krejt buqetën. Ne kom nuk një mëllë, për ti, për ti e ma jamel se mëlla. A përrim qëto? Oh, jo, no, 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 m'pale. Për mi se ke ardhë. Dhe së drejtë. Tis pas na pa. Qyshja e mirë. Neni men. Neni men. E ke arru shpretin dhez. Pasulli t'u zirët. Ha, po. Po shkaj pra. Ha? Po shkaj. Shka. Miru pafshim. Miru pafshim. Kalofshim mirë. Po shkoj. Miru pafshim. Ditën e mirë, Neriman. Qka patë, mëre? Mjë va, etra sëll. Kemal, akompanje. A fa vjen të kalë dhe shpinë? Mas të e gjyllë. Kujdes shkollë. Selatën. Ashtë e vjetër pak, po Ramelia nuk do i keme renovu. As unë se kësha renovu. Hup historia, hupin kujtimet. Sa mi po full. A mësën edhe mu me full, qështë da? Veqa e nash në shgjyllë. Kja është tavolina, aty është kuzhina, atje kemi dhomën e ditës, toaleti, dhe këtu është dhomën e fjetjes. Falendere, Gjyll. Po të prasë në borë më mirë. Nuk vëno, na. Mos vëno, së mërzit, na. Dresje. Ngomo është e vishpak, ngomë vishpak, vishpak, po du me t'kallë zuti qka. O, me diti kushkardë, o, kushkardë. O, haj bukuroshi, bukuroshi se latini. Po, se latini, jo më ja e normal që shaj për mund, jo me martume. Jo më i me ditë për konkord, o, për gjyllën, para me ndo, për gjyllën kard. Ngom, nuk kom ko, e merë telefonin që tash, e thira dhe i kalzon Advis, Lumnis, Gjevris, edhe Leandrës. Po, po, ukry, hajde tëngë. Gjyllë, gjyllë, këtëherë, kelon pa testë. Gati jam. Më falj, a punjeme?
Unë jam. Gjila. Po mui me besum, ke lan pa fjall. O, se... Që pëndrona, se në shta se... Gjil. Po do kësh për më mrekulli. Po ditash, në ashta... Unë s'po do këna mirë. Po ku po i zhongë të fjall ka s'të mira? A shkojmë? Po! Shumë mirë po dukesh. Kështu këshyrë Gjyll, kërën ata ku për ertë partë e shkallë të shkollës, kishe pasik pe jorës, e dhonë të njëtë në kohë, më këthi filmi. A, për të kujtua ta? Në detaje më e me ta të kalëzu. S'pas ke hazu. O, sirë, si andër për më duket? Qka për duket andër? Që jena taku në te. Me nuk që më ka dënu sot, ku fatin të amë s'ku me mujtë me e qëtë. Gjyll, Gjyll, më s'kaj. Edhe pse, edhe lëtë për t'ka njëja. O, Sil, tu gëzovë të zemë, ma këna që e shpirtin me dy fjallë. Sot kemi me mësu për... Mirë dita, a mu e mjë ndimu? Jo, kur gjo era se djallit s'firrijet. Po, vjen kesh po jo nuk mund të një mendajt këto se ta shfillon mësimi. E te? Era dhe veta, po mësoj finja. Për këtë punë është bledhja prendve. Tjetër diqka? Jo, kur gjonë, ti a ollu dhe, a pëngujnë të minja? A, ju a bash, heç kur gjonë nuk punon, ja? Ja pëngujnë, po jemi në paus. Paus! E unë jam në rarë të mësimit, kështu që hajtini ju lutëm dalë nga dalë, lirën e klasë. Qetësi. Pa për të pëlqen? Shumë. Si në për filma, kaka, pas ka investu shumë. Këto garan 2000 ka shti, po. Sir, pa t'kallëzaj drejtë, shëm jam e lumëtër. Jo ma shumë sonë e Gjyllë. Gjyllë sonë të arrej kretë. E di që ke ikë shumë. Veç sot e edhen që akum ikë. E di. Neve dëve, në apret një ardhme shumë e mirë. Kështu që sonë të përshjojmë, letë jetë një kujtemi bukër. Sa bukër folë, Thel, ka marak me të një ka folë,
edhe ne kam qef me fojqishtu, si kur te, pa interesim kam dhe të mundohet. Gjull, ti më pëlqen qështu qështje. Falimin tjerë. Mirë Roma, mirë së ardhë. Mirë Roma, mirë së u qejmë. Me që më unja mirë shërbi? I hëtë në sirë. Kisha do është një vend Chardonnay, me një arumë të shkëllqyme, me një harmoni ose melodi të bukur, të frutave, të bardhë. Thatë? Apo gjysëm thatë? Gjusëm të thotë. Gjusëm të thotë. Drejvëll. Më falë. Po? Tartuf. Një tartuf të mosër. Keni? Po. Po. Drejvëll. Falë më dhejnë. Vërë i herë që ke jetu jashtë që është denë me përësit. E që ka përësit e? Tartuf. Me lukë. Me pironë. Në të mëne, ata të mështë në studia. Gjull. Tani nga është kërë shanë pëta me një web. Tu të gjimë hië, David, ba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 b
Pra amë të natën këm ne qutë të menu edhe nuk po mujmë i mshef më ndjenjat. Te amë. Ti shka? Je t'aime. Se të përkëthema. Se... Të dua gjyllë. Thëm prap, apo martohesh me mu? Po! Gjyll! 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 Gjyll!